Imagjinoni veten milje të tëra larg bregut, i rrethuar nga oqeani i pafund, ku e vetmja gjë që dëgjoni është përplasja e lehtë e valve pas varkës suaj. Dielli po perëndon dhe ju jeni krejtësisht vetëm, ose të paktën kështu mendoni. Steve, një peshkatar me kajak, vuri re diçka që sfidonte çdo logjik, një formë të gjallë që luftonte për jetën në mes të askundit. Ajo që ai gjeti atë ditë nuk ishte thjesht një zbulim i rastësishëm, ishte një mrekulli e mbijetesës që la pa fjalë miliona njerëz anej mban botës. Qëndroni me ne për të mësuar se si një takim i pamundur u kthye në një mision shpëtimi që nuk do ta harroni kurrë. Milje larg bregut, një kajakist pikasi diçka në ujë që thjesht nuk mund ta besonte. Nëse keni qenë ndonjëherë në Florida Keys, e dini se ato janë plot me botë egër. Lamantin, manateis që lundrojnë nëpër ujin e kaltër e të pastër, aligator që bëjnë diell pranë bregut, pra nuk është e pazakontë të shohësh diçka befasuese, por për peshketarin me kajak, Steve, kjo ishte diçka krejtësisht tjetër. Ndërsa po kthehej me rremat e tij pas një dite të gjatë në ujë, ai vuri re një formë të huaj që notonte aty pranë, me mbi 4 milje rrugë të mbetura deri në breg, kurioztëria e mundi atë. Ajo që gjeti ishte shumë më e çuditshme nga sa e kishte pritur. Steve nuk ishte fillestar kur bëi fjalë për ujin. Ai ishte një peshkatar i sprovuar që jetonte në Florida Keys me një kanal në YouTube ku ndante aventurat e tij, peshkimin, lundrimin dhe çdo gjë tjetër në natyrë. Me kalimin e kohës, ai kishte parë mjaftueshëm saqë asgjë nuk e shokonte më vërtet, ose të paktën kështu mendonte ai deri atë ditë. Në mes të detit të hapur, ai hasi në diçka që notonte që nuk e kishte vendin aty, dhe kjo e kapi plotësisht në befasi. Filmimi ishte natyrë e dytë për Steve, pasi ai shpesh e ndante udhëtimet e tij në YouTube. Në atë ditë të veçantë të vitit 2017, ai nuk po përpiqej të kapte diçka speciale, ishte thjesht një tjetër udhëtim i qetë peshkimi. Por videoja që ai postoi në fund u përhap si zjarr i egër. Shikuesit anej mban botës nuk mund të ndalonin së rruari. Diçka në atë moment i kishte bërë të gjithë për vete, por çfarë kishte ky rast që e bënte të dallohej? Nëse po ju pëlqen kjo histori e pabisueshme, mos harroni të bëni like kësaj videoje dhe subscribe në kanalin ton për më shumë histori emocionuese si kjo. Ishte vonë, dielli kishte filluar të ulej dhe Steve ishte rrugës për t'u kthyer kur e pa. Një formë e çuditshme po lëkundej qetësisht në ujë, jo larg kajakut të tij. Instiktivisht, ai ndaloi dhe ndezi kamerën e tij të kaskës. Më vonë, kur postoi klipin në kanalin e tij, Key West Kayak Fishing, ai shkroi se kishte pikasur një objekt me formë të çuditshme që pluskonte në distancë. Nuk e dinte se çfarë ishte, por ishte i vendosur ta zbulonte. Ndërsa i afrohej me rremat, Steve u përpoq të kuptonte se çfarë po shikonte. Gjithçka që mund të shihja ishin këto fletë të gjata që i rridhnin përgjatë kurrizit, kështu që mendova se mbase ishte ndonjë lloj gjethe palme. Kjo do të ishte mjaftueshëm e çuditshme, duke pasur parasysh sa larg kishte rrjedhur. Por ajo që Steve gjeti nuk ishte as pak një pjant, ishte diçka shumë më e pabesueshme. Ndërsa Steve u afrua më shumë, gjithçka u bë e qartë. Kjo nuk ishte as pak një gjethe palme. Ai ndaloi dhe picërroi syt, duke pyetur veten, a mbase syti bënin hile. Çfarë saktësisht po shikonte? A mund të jetë diçka e tillë kaq larg bregut? Një gjë është e qartë, pas gjithë asaj kohe në ujë, Florida Keys sapo i hodhi një sfidë që nuk e kishte parë më parë. Pastaj, prap, forma filloi të lëvizte. Ishte e gjallë, po notonte vërtet. Steve shtrënguaj me mosbesim. Apo imagjinon të gjëra, pas më shumë se 20 vjetësh në ujë, ai hodhi syt pas drejtit tokës së largët, duke u përpjekur të kuptonte atë që sapo kishte parë. Ngadalë, përgjigjja u bë e qartë, por ajo vetëm sa ngriti më shumë pyetje. Çfarë po bënte kjo kafshë aty aq larg bregut? Ai nuk e dinte dhe sinqerisht nuk kishte nevojë ta dinte. Ajo që kishte rëndësi tani ishte të gjente se si ta ndihmonte. Për çudinë të Steve, doli të ishte një iguana. Sigurisht iguanat mund të notojnë, por ato nuk janë të bëra për të qenë kaq larg në oqean. I pasigurt se çfarë të bënte, Steve thërriti me një gjysmë të qeshur. "Mik, çfarë po bën këtu jashtë? Je humbur apo çfarë?" Ai e dinte që reptili nuk mund të përgjigjej natyrisht, por e gjithë situata ishte thjesht shumë e çuditshme. Tani, pyetja e vërtetë ishte, si mund ta ndihmonte? Pa një plan më të mirë në mendje, Steve bëri një ofertë të thjeshtë. Do një rrugë deri në breg? Nuk ishte asnjë mënyrë sa ai do ta pranonte apo edhe se do ta kuptonte, por ai duhet të provonte. Dhe çuditërisht, iguana nuk u largua. Ajo filloi të drejtohej ngadalë drejt kajakut të Steve, sikur në një farë mënyre e ndjente që Steve ishte i sigurt. Tani, ishte vetëm çështje nëse krijesa do të ngjitej në bord apo thjesht do të mbetej kurioze.
Për dikë që e shihte nga jashtë, e gjithë skena mund të dukej paksa qasharake. Një iguana e vetmuar që noton nëse të hapur drejt një kajaku peshkimi, por Steve nuk po qeshte. Ai e njihte llojet e kafshëve që jetonin këtu dhe kjo nuk ishte normale. Një iguana aq larg bregut nuk e kishte vendin aty. Kjo ishte një situatë serioze. Shumë njerëz do të ishin plotësisht të habitur të shihnin një iguana aq larg bregut, por Steve kishte një teori. Kam parë plot ato që lundrojnë rreth ishujve, por jo deri këtu, me gjasa batita e lartë. King Tide e ka tërhequr jashtë rrugës. Ato rryma të forta batitshme që dalin jashtë mund të transportojnë realisht gjërat shumë larg rrugës së tyre. Duke ditur këtë, Steve kuptoi se nuk mund të humbiste më kohë. Nëse nuk keni dëgjuar kurrë për batica mbretërore, King Tide, kjo ndodh kur stuhitë e forta shtyn ujin e përmbytjeve në rrugë dhe i gjithë ai ujë përfundimisht kthehet me vrull në det. Kjo krijon baticat shumë më të larta se normalja. Rreth kohës kur kjo iguan përfundoi në det të hapur, Florida sapo ishte goditur nga një stuhi e madhe. Përmbytja ka të ngjarë të ketë kaluar nëpër habitatin e saj dhe rryma do të kishte qenë shumë e fortë që ajo të luftonte kundër saj. Kjo është saktësisht arsyeja pse Steve i ofroi iguanës një xhiro deri në breg. Tani i takonte voglushit ta pranonte ose jo. Steve vërtet shpresonte se do ta pranonte, sepse shanset e tij për të mbijetuar aty jashtë vetëm ishin të pakta. Ai shkroi më vonë. Me shumë mundësi iguana do të kishte vdekur atje, pasi rryma aq larg do ta kishte shtyrë drejt lindjes me shumë pak mundësi për të kthyer mbrapsht. Iguana notoi nga pjesa e përparme e kajakut në pjesën e pasme, duke kërkuar qartë një mënyrë për t'u ngjitur. Ajo u përpoq të zgjaste në një moment, por ishte thjesht shumë e lodhur për t'u mbajtur. Duke e parë, duke u përpjekur, Steve e dinte se duhej të ndërhynte, por butësisht, nuk donte ta tremte. Gjëja e fundit që i duhej ishte që ajo të panikohej dhe të notonte edhe më larg. Fatmirësisht, Steve kishte rremën e tij pikërisht pranë tij. Me kujdes, ai rrëshqiti atë në ujë, pikërisht poshtë iguanës. Ishte platforma e vogël perfekte për reptilin që të pushonte. Mund ta shihje që krijesa e shkret ishte dërmuar. Kush e di sa kohë kishte qenë duke lëvizur pa drejtim përpara se Steve ta haste. Me këmbët mbi rrem, iguana pushoi pak për të marrë frymë. Pastaj, ngadalë u ngjit mbi traun mbështetës të kajakut. Pasi arriti aty, ajo shikoi rreth e rrotull sikur po përpiqej të kuptonte se nga kishte ardhur dhe sa larg kishte shkuar. E mbështetur ashtu, pothuajse dukej krenare, por Steve dinte që nuk kishin mbaruar ende. Pjesa e parë e shpëtimit kishte përfunduar. Tani, ai thjesht duhej ta kthente atë në shtëpi. Pas një pushimi të shkurtër, iguana lëvizi drejt mbajtëses së ftohjes në pjesën e pasme të kajakut dhe u sistemua për udhëtimin. Steve bëri shaka. Në rregull, lidhe rrepin se do të fluturojmë, mos u paniko dhe të kthehesh në ujë, se do të lë këtu. Kajaku i tij kishte motor dhe më shumë se 4 milje rrugë dhe drita që po zbehej, ai donte të kthehej para se të nxihej. Ndërsa e ndezi motorin, pyeti veten nëse zhurmo do ta tremte iguanën. Fatmirësisht nuk ndodhi, dhe kështu të dy filluan udhëtimin e kthimit për në breg. Her pas here, Steve hidhte syt mbi supe për të kontrolluar shokun e tij të ri të udhëtimit. Jo vetëm që iguana ishte ende aty, por në fakt dukej sikur po e shijonte udhëtimin, duke parë pamjen me syt e fiksuar te perëndimi i diellit. Ndoshta e kuptoi se sa me fat ishte që po merrte një shans të dytë. Përkundër të gjitha gjasave, ajo qëndroi pikërisht aty me Steve gjatë gjithë atyre 4 miljeve deri në kthim. Ai ishte i mahnitur, nuk mund ta besonte se ajo kishte qëndruar vërtet. Duke kujtuar atë moment më vonë, Steve tha, ishte shumë bukur të shihja iguanën të kishte besim tek unë aq sa për të qëndruar. Dhe ai besim ishte i vërtet. Reptili kishte vendosur sigurinë e tij në duart e Steve, më shumë se sa kishte bërë me ndonjë njeri tjetër më parë. Ndërsa ju afruan bregut, iguana gjallëpëriti dhe filloi të vëzhdonte druat e mangroveve, dukej sikur e dinte se ishte pothuajse në shtëpi. Ndërsa lëviznin shpejt, duke ju afruar vijes bregdetare, kajaku rrëshqiti pranë skajit të mangroveve. Iguana skanoi gjelbërimin, ndoshta duke përpiqur të dallonte diçka të njohur. Pastaj, ngadalë, ajo zhvendosi drejt pjesës së pasme të ftohjes, duke u bërë gati. Kur sa vendin e duhur, nuk hezitoi. Ajo u hodh nga kajaku drejt liris. Steve kishte bërë pjesën e tij. Ai kishte dhënë kafshës një shans të vërtet për të mbijetuar. Por edhe atëherë ai nuk mund të largohej pa nditur se ajo ishte mirë. Kështu që ai u rrotullua dhe kërkoi nëpër mangrovet ku iguana ishte hodhur. Disa minuta më vonë, e pikasi.
Iguana ishte kapur fort nga një deg, duke u mbajtur sikur nuk donte të lëshonte më kurrë. Pas një dite si ajo, Steve nuk mund ta fajsonte as pak. Po ju, çfarë do të kishit bërë nëse do të ishit në vendin e Steve dhe të shihni një kafshë të egër në mes të detit? A do të guxonit ta merrnit në varkun tuaj? Na shkruani në komente. Nëse e shijuat këtë histori të jashtëzakonshme shpëtimi, mos harroni të bëni like, ta shpërndani me miqtë tuaj dhe të bëni subscribe për më shumë momente nga jeta reale si kjo. Nuk I dini kurrë se çfarë ju pret aty jashtë në botën e egër.